شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. ديني بلازر س نسي مريم ذيات عندك سفيس الله سبحانه وتعالى صوت الرغن شنديكم نيرزيت صوت إذا روغة أتلا كاتين روغ الصحابة بذا ديس دليم اشتماث دليم اشتماث قارض كيان ليبرة سنة السيكورتياش الإبانة الكبرى ابن بطس ذا شرح أصول اعتقاد أهل السنة للكائد ذا تيرا في ليبرة السنة التسلات ينشكرو أبوستافات وتم برچشتين بسيمت وتم برچشتين السنة انغاس نكون سلفت أكيد يشوت سنة نكون سلفت أكيد يا أشوت سنة. ابن مسعود رضي الله عنه نبرسيت كتامار مدين برسيت فديس نيرزت برسيت زدوك انتو ليبرا برسيت لرقوه من صحابة إكا برسيت تابعين ذا نيرزت تسلت ينجد نتو فتنة نتو وقت إكا برسيت مسلمان تتقابن بر دين اتسلت كنا يدية فندي إفيالة ابن مسعود ناشرر وعليكم بالعتيق فت ابن مسعود كابوني بر دويترن تلاشت ويترا بصر تلاشت ايو ويترا نفين الله سبحانه وتعالى يمي تبرسيتر تقابمي براتا اتلا توت ايو ويتر اتلا اشت ابار برتسلن كنا برمين تس ايو اتلا نوكا تيم بريفيس ندوقت نوكا شصت اذا نسا فولت نجامي اذا نسا فولت نهدبة اذا نسا فولت مكابوتش اذا مميكر اذا نسا i përkasohet fes islame nëse nuk ka bazë ajo të e vjetra të e para të ajo e cila është konfirmua nga pranari ativori që ka thonë imam Aliku rahimehullah illa sahibe hadhe l'kabur vetëm se pranari ativori po Muhammedi sallallahu alaihi wasallam aj nuk gabon aj flet nga Allahu subhanahu wa ta'ala njerëzit tjerë gabojn njerëzit tjerë gabojn prandaj edhe ibn Mes'udi radiallahu an ne pas ka të reguhe edhe sendet të cilat do të lindin nga largimi i njerëzve prej dijes. Nuk është dija ajo e cila mendohet që ndëgjojmë në shumicën e rasteve njerëzit të cilat thojnë shkojnë si ping pong djathtas edhe majtas dhe vetëm shkojnë vrapojnë pas asaj e cila thuhet se është dije, thonë njerëzit po çka të bëjnë apo kanë menguë. Thonë disa njerëzit po çfarë të bëjnë kanë mendëzuë. Ti je duke fol argumente, ai është duke fol argumente. Ibn Mesudin në tragoj ta ijakum wat të nëtuar keni kujdes nga storholimi i sendeve jemi në kohën e storholimi të sendeve vallahi feja Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka ardhë me storholim ashtë i tërgumi Allahu të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam nuk ka ardhë me storholim anë kemi tragoj se sahabët radiallahu anhum Allahu qëftë iknas me ata gjatë 23 viteve e kanë parashtu 17 pyetjeve të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se ata nuk ka pas njërëzë stërhullus se ata kanë qenë veprus ata kanë qenë praktikus ata kanë thonë se mi'na wa ata'na ndëgjum dhe respektun dhe atë sa njërë ju e donë tjetërin ama atë ja edhim shumë mirë ata se si e kanë dashtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe qëfar autoritetit madhë ka pas alaihi sallatu wasallam qëfar autoritetit madhë ka pas sallallahu alaihi wasallam të ata ata kanë kuptu se qëka dhe me thonë ata kanë kuptuar shumë mirë se çfarë do të thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj dhe nuk pas kanë shpik, nuk pas kanë shpif, nuk pas kanë nxjerr rrugë të reja, as nuk e pas kanë stër holofen. Nëse njëri shkon e lën krahin tre herë dhe mbrapa thot se nuk e di mira e kumla si duhet ajo kjo stër hollimi fesë vëllazër. Nëse njëri e bën një hap një herë, një hap, dy, tre rrugës dhe thot, a thumë va, këmë bëa kufër, a thumë më zdola prej fesë, kjo së të rëhullimi fesë e vëllazër, nga se sahabët radiallahu anhum nuk kanë qenë këta, po sahabët e kanë akuzu vetën me një fakë, janë frigu për një fakë, për vetën, kjo e vërtet është, thot, ibni Ebi Melike i këmë në taku 70 nga sahabët e Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem të gjithë, frigoshin, mos janë munafika dhe kjo duhet me qenë pjesë e jona, mi po, kjo së të rëhullim i te për të është problem. Dhe kapja e fesë Allahu xhallahu ala në këtë mënyrë është problem, nga se kur njeriu largohet prej fesë, në automatizëm do ta bën shpikjen e bidateve. Në automatizëm ai do ta stërhollon fenë, në automatizëm ai njeriu bëhet prej njerëzve të cilët janë të dhënë pas bidateve. Janë të dhënë pas stërhollimit të fesë
janë të dhënë njerëzit pasendeve të cilat nuk kanë të bëjnë me afën Allahu subhanahu wa taala. Andaj tha: "Iyyakum, keni kujdes. Wa tanattu' fi din", nga starhollimi. Nëse starhollim është ajo. Kur njeriu pas pyetjes pyet ndërpyetje. Ndërpyetje tjera, ndërpyetje tjera tek shumë radh. Nëse thot dikush, po çka më bëvë duhet me vet, patjetër duhet më interesuese, më me devijuar tek shumë radh. Feja nuk ka kushtun kone pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Feja nuk ka kushtun. Nuk ka pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A kanë bërë gabime sahabët, kanë bërë vëllazë. Sahabiu nuk ka ditë me martë emum. Sot gjithna dinë me martë emum. Sahabiu Ammar ibn Yasiri e ka lexu ajetin Kur'anor, ka kuptuar për ajetin Kur'anor se duhet me urrëkollis në dhë. Ka gabu. Që është gjë normale, sot nëse e bën dikush prej neve, prit ata në përskeqet humorit. Është normal me gabu njëri, nuk është problem ajo. Nuk ka ditë sahabiu dhe ka bën rrëkollisin dhe. Dhe kur ka pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i ka tregu se si simirat të emumi. I ka tregu sahabi jo konë. Ma di Ammar ibn Yasir i konsideru prej ulemave, prej dishmive të sahabët. Nuk ka ditë me marë të emum. Gjo e cila nuk e banë me thonë për ata se është akon gjahil edhe kështu më ratë. Mundet njëri mësme ditë, mundet edhe djetari si djetarë mësme ditë një gjo prej fejsë. Nuk o problema ja. Nga se nuk kanë qenë ato njerëzi starholus. Dhe kjo starholim i ka ardhë mra pa vëllëz. Siko që kanë shku khabarit të Abdullah ibn Abbasi në haqë, ato i kanë vrasë sahabët dhe njerëzë më të mirë, kanë shku i kanë thonë, mizën nëse e mbytë në ihram kurie, atë prishet haqëja jo. Ka thonë, i kini mitë njerëzë të matë mirë në dunja, gajlja mizës. I kini mitë njerëzë të matë mirë, kjo është starhollim i sendeve. Dhe kjo starhollim i sendeve. Dhe të shofim në hadithin e Hudhaife ibn Jemani se si reflektojnë. Se si reflektojnë këte njerëzët. Iyyakum, wa tanattu', keni kujdes, wa tabaddu' nga bidatet. Keni kujdes, nga sendet e reja të cilët darin në fen. E Allahu subhanahu wa ta'ala wa alaykum bil atiq, njeriu duhet kapet për fenë vjetër. Cila është feja e vjetër, Allahu? Feja e vjetër është feja të cilën ka thënë Abu Bakri radhiyallahu anhu. Feja e Umar ibn Khattabit, feja e Uthman ibn Affanit, feja e Aliut radhiyallahu anhu, feja e Hasanit radhiyallahu anhu, feja e Muawiyah radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhum ajma'in. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allahu jalla ka thënë për sahabët. Allahu ka qenë i knas me ata, Allahu është i knas me ata, wa radhu'an, dhe ata kanë qenë të knas me Allahun. Subhanahu wa ta'ala, kjo është feja të cilën e donë Allahu Jalla wa Ala. Kjo është feja për të cilën pas ka fol Abdullah ibn Mas'udi. Hal tara kayfa labisna fi tara'im al-labusi fabtasamna lil baraya wa ikhtalayna fi abusi.